Propozimi i Partisë Socialiste për ndryshimin e ligjit për zonat e mbrojtura, që lejon ndërtimin dhe legalizimin në këto zona, ka nxitur deputeten demokrate Jorida Tabaku të zhvilloj një mbledhje me aktorët e shoqërisë civile për të shprehur aty qëndrimin se ky projekt ligj duhet ndaluar. Ne duhet ta ndalojmë ndryshimin e këtij ligje. Nuk duhet i lëmë asnjë hapësirë ndërtimeve në zonat e mbrojtura, sigurisht ato që janë edhe me interes kombëtar, për ta ruajtur jo vetëm legjislacionin nga shkelja e tij e përhershme e direktiveve të BE-s, po për të ruajtur dhe atë trashëgimi që Shqipëria sot ka me drejtë edhe mund të krenohet. Tabaku shpreh se ndryshimi i ligjit për zonat e mbrojtura është në kundërshtim me çdo ligj dhe konvent ndërkombëtare. Shkel legjislacionit dhe direktivën e BE-s. Së dyti, shkel marrëveshjen e stabilizimit asociimit dhe së treti unë shoh shumë të lidhur edhe me shtyrjen që majoranca është duke i bërë ligjit për investime strategjike. Gjykoj që kërkesa për investime strategjike mund të ketë pasur në zona me interes të mbrojtura, të cilat i lidhin të dy iniciativat bashkë.